ditën e sotme për shkak edhe të angazhimit të asaj që ndodhi në Mekë dhe gjithçka e tjetër, kaloi në një plan të dytë, po themi, ajo që dukej se dje kishte një vëmendje të madhe dhe pritej me kërcënim se çfarë do të ndodhte sot. Mbledhja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Gazmet Bari dha një deklaratë fort ditën e djeshme ku prezant me të ishte edhe kolegu Ardit Hoxha, cilin e kam në këtë çast në një lidhje direkte. Ardit, ka përfunduar mbledhja e Këshillit Kombëtar, por çfarë ndodhi pas kësaj mbledhje? Po, në fakt, prej pak minuta është mbyllur kjo mbledhje e Këshillit Kombëtar, që ashtu sikur se the edhe ti, Sidorela, pritej me interes shumë të madh për vetë vendimet që do të merreshin, por edhe sa i takon pjesëmarrjes, pra nëse do të arrijë të plotësojë kuorumi i nevojshëm për mbajtjen e kësaj mbledhje. Dhe në fakt, nga shifrat që ka bërë të ditur në fillim të mbledhjes zoti Sefa, sekretar ligjor në Partinë Demokratike, bëhet me dije se kanë marrë pjesë 174 antarë në këtë mbledhje, prej të cilëve 23 kanë qenë të pranishëm online, pra nuk kanë qenë fizikisht në salën ku mbajt kjo mbledhje e sotme e Këshillit Kombëtar. Ndërkohë, sa i takon në vendimarrjeve, sigurisht në vendimarrja më e rëndësishme ka të bëjë me organizimin e zgjedhjeve të 29 korrikut, zgjedhjeve kryetarin e ri të Partisë Demokratike, dhe është miratuar në fakt përbërja e komisionit zgjedhor i cili që do të administroj procesin zgjedhor, pra janë bërë zvendësimet e nevojshme. Gjithashtu, është miratuar dhe komisioni i etikës në Partinë Demokratike, i cili do të përbëhet nga Artan Murizi, Marinela Ziu, Edlira Devolli dhe Rezart Klupi. Pra këta janë katër antarët të cilët janë propozuar dhe janë miratuar në këtë mbledhje të Këshillit Kombëtar. Gjithashtu është miratuar edhe një rezolutë në këshill, e cila në fakt është vijim i qëndrimeve dhe i politikës së ndjekur nga ky grupim i Partisë Demokratike prej gati 2 vitesh tashmë, kundër të tjera theksohet se këshilli në mbështetje vendimeve të kryesisë së Partisë Demokratike ju bën thirrje të gjithë antarëve, drejtuesve dhe përfaqësuesve demokratë që të angazhohen duke i shërbyer vetëm të ardhmes së Partisë Demokratike, pra duke u distancuar në një farë mënyrë në mënyrë përfundimtare me gjithë pjesën e Partisë Demokratike. Në fakt, nëse do ndalemi pak tek në fjala e vetme publike që u mbajt në këtë mbledhje Këshilli Kombëtar, ishte ajo e Jemingjanës, i cili, duke qenë se ishte antari më i moshuar i Këshillit Kombëtar, i takoi atij që të çel punimet e kësaj mbledhje. Zoti Gjana, në ndër të tjera në fjalën e tij, tha se kjo mbledhje sotme është edhe njëherë tregues i vendosmërisë së demokratëve për të mbajtur Partinë Demokratike në linjat e dhjetorit viteve 90, kur dhe kjo parti është themeluar. Pra, sipas tij, të gjitha degëzimet që janë krijuar në gati 32 vite ekzistencë të Partisë Demokratike do të vijojnë të jenë gjithmonë, por Partia Demokratike Zyrtare është ajo që është këtu dhe në një farë mënyrë ju kundër përgjigj sulmeve apo akuzave që janë bërë her pas here kësaj pjese të Partisë Demokratike që etiketohet ndryshe dhe si Partia e Vulës, pra Partia Demokratike e Vulës. Si pas ti, kjo nuk është PD e Vulës, kjo është Partia Demokratike Legale dhe në një farë mënyre u distancua jo vetëm nga grupimi i më hershëm i Zotit Berisha që është distancuar tashmë prej gati 2 vitesh, duke nisur që nga shtatori 2021-shit, por edhe nga grupimi i fundit, ai i 17 deputetëve që drejtohet nga Gazmend Bardhi. Këta të fundit në fakt, ashtu siç deklaruan edhe ditën e djeshme pas ndjesë grupit parlamentar, edhe sot e kanë respektuar bojkotin, pra nuk ka marrë pjesë asnjë prej tyre dhe vetëm deputetët që morën pjesë në këtë mbledhje sotme, Sidorela kanë qenë Merita Bakiu, Eralda Tasebano, Kreshnik Çollaku, Seladin Jakuplari, Flutur Haçka, Enkelet Alibeaj dhe Arbi Agaliu. Pra janë këta 7 deputet të vetëm të cilat vijojnë të qëndrojnë në stoik, nëse mund ta cilësoj kështu, kësaj linje të Partisë Demokratike Zyrtare, duke bërë kështu që edhe grupi parlamentar dhe deputetet e dalë nga lista Partisë Demokratike të zgjedhjeve të 25 prillit 2021 tashmë të copëzohet në 3 degëzime. Degëzimi më i madh sigurisht është ai që mbështet zotin Berisha, më pas një grupim më i madh por pak më i vogël se ai zoti Berisha, është prej gati 17 apo 18 deputetësh që mbështet linjën e
zotit Gazmend Bardhi dhe grupimi më i vogël prej 8 deputetësh duke përfshirë Lulzim Bashën është ky që ka mbetur tek Partia Demokratike Zyrtare. Cidorela? Çfarë ndodh me Bashën në vijim? Ardit më shpjego pak edhe për procesin e zgjedhjes për kryetare të tjerë me radhë se si mund të vijojë nga ana ligjore, po themi. Deri në orën 12 të mbrëmjes 12:00, zoti Basha ka afatin përfundimtar për të dorëzuar aplikimin, për të dorëzuar formalisht edhe formularin e aplikimit për të garuar në zgjedhjet e 29 kolikut gjithmonë, nëse do të garoj pasi në asnjë moment zoti Basha qoftë në ato dalje të pakta publike që ka bërë në parlament, apo edhe në takimet që ka zhvilluar me të rinj dhe strukturat ndryshme të Partisë Demokratike që mbështesin atë në rrethe dhe qytete ndryshme të vendit, nuk e ka deklaruar apo ta ketë pranuar haptazi që do të garoj dhe do të përfshihet, edhe pse në fakt të, nuk pritet jetë surpriz përfshirja dhe gara ti për zgjedhjet e 29 korrikut, në kushtet që janë kryuar në Partinë Demokratike dhe në gjithë frymën që është kryuar, pra kjo vetëm zyrtarizimi, por si që thash, për zotin Basha, të paktën formalisht kanë mbetur diçka më shumë se 9 orë për ta dorëzuar kërkesën e tij dhe formularin e aplikimit për pranë komisionit zgjedhor, i cili u ngrit sot me vendimarrjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Dhe për ballë ti, nëse nuk do të kemi surprizat të minutës fundit, do të ketë vetëm Gjergj Hanin, kandidati i parë që u vetë shpallë përmes prezantimit të platformës së tij ose të ambicies së tij në rrjetet sociale disa ditë më parë në fakt. Po si Dorela. Falenderoj shumë Ardit për gjitha informacionet se takon mënyrës se si ka qenë ecuria në fakt e kësaj mbledhjeve. Një koment të fundit përpara se të ndahem me ty, e dua për atë grupim cilin ti përmend, Gazmend Bardhi e të tjerë, të cilët duket se nuk janë fort optimist për shkeljen e statutit, siç tha Bardhi dje. Çfarë ndodh me ta? Në fakt, në mesin e tre grupimeve në Partinë Demokratike, nëse grupimi Zoti Berisha mund të cilësohet si më i qarti dhe me vendimarrjet më të pastra, pra e kanë të qartë të ardhmën e tyre dhe se si do të sillen në leadershipin e Sali Berishës, do të tentojnë të garojnë edhe njëherë në zgjedhjet e 2025-s. Paka shumë në të njëjtën rrugë po ecën edhe ky grupim që u mbloft sot në leadershipin e pritshëm të Lulzim Bashës. Për grupimin tjetër atë të Gazmend Bardhit, pikpyetjet janë të shumta se si do e vijojnë aksionin e tyre, pra nëse do të vijojnë të qëndrojnë brenda Partisë Demokratike Zyrtare duke kundërshtuar linjën e zotit Basha dhe duke bërë një farë mënyrë opozit brenda kësaj pjese të Partisë Demokratike, apo do të zgjedhin të afrohen me zoti Berisha, apo ndoshta edhe ndonjë zgjidhje tjetër për të krijuar një linjë të tyre të mëvetshme, pra për të zyrtarizuar të treja këto grupime brenda Partisë Demokratike. Falenderoj shumë Ardit për gjithë informacionet edhe sqarimin ku tani më fatkeqësisht, sepse është lajm shumë i keq, ne duhet të flasim për tre grupime në PD dhe absolutisht shumë larg atij bashkimit për cilin na është dashur të flasim shpesh vitet e fundit. Faleminderit.